Në sallën e seancave plenare në Kuvendin e Shqipërisë u mbajt ceremonia për kujtimin e 25 viteve kushtetut. Në këtë datë të shënuar për shtetin ligjor, në seancë janë të pranishëm Presidenti i Republikës Bajram Begaj, Kryetarja e Kuvendit Lindita Nikolla dhe personalitete larta shtetërore nga vendi dhe vende mike. Gjatë fjalës së tyre për këtë rast u vuth theksi tek rëndësia e zbatimit të kushtetutës dhe reformës në drejtësi, që po jep frytet e veta. Sot është dita për të vlerësuar edhe kontributin e gjykatës kushtetuese, si garanti kryesor i respektimit të normave kushtetuese. Drejtësia kushtetuese dhe roli i kësaj gjykate këto vite kanë ndihmuar në tre drejtime të rëndësishme që lidhen me parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve, parimin e sigurisë juridike, mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave themelore të njerëzit. Natyrisht kemi ende shumë punë për të bërë, sidomos në drejtim të integrimit evropian që mbetet objektivi ynë madhor dhe parësor. Progresi është i vazhdueshëm, por edhe me sfida të reja, për cilat kërkohet një angazhim maksimal nga të gjithë institucionet për harmonizimin e plot të legjislacionit tonë të brendshëm me atë të Bashkimit Evropian dhe nxitjen e reformave të nevojshme në të gjitha fushat për të finalizuar sa më shpejt antarësimin tonë në familjen evropiane. Në 22 korrik të vitit 2016, Kuvendi miratoi unanimisht ndryshimet kushtetuese që hapën rrugë reformës në drejtësi dhe gjatë kësaj dekade ka mbështetur e po mbështet fuqimisht realizimin e reformës në drejtësi. Është e qartë që reforma nuk pretendon të drejtën hyjnore, por dhënien e drejtësisë të kushtëzuar vetëm nga qytetarët, kushtetuta dhe interesi kombëtar publik. Sot nuk ka asnjë dyshim se miti i paprekshmëve po thyhet dhe kultura e paprekshmërisë po zëvendësohet nga parimi i madh dhe i thjeshtë, askush përmbi ligjin, askush nën ligjin. Sot, duke nderuar kushtetutën, këtë vepër madhore të shtetë formimit tonë, ne nderojmë me respekt dhe përulësi etrit e saj, për personalitetet e së drejtës, të cilët me përkushtim, devotshmëri, përcaktuan demokracinë si destinacionin e pa ekuivok të rrugëtimit historik të vendit tonë. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë prej 25 vjetësh është streha jonë e përbashkët e cila garanton shtetin e së drejtës dhe të drejta tona njerëzore. Kushtetuta përfaqëson referencën themelore dhe njësinë matëse për të verifikuar mënyrën e ushtrimit të pushteteve dhe mbrojtjen e respektimin e të drejtave dhe lirive themelore. Propozimi për kushtetutë u miratua nga Kuvendi i Shqipërisë më 21 tetor 1998 dhe u vendos me referendum barpopullor. Qytetarët e Shqipërisë u pajtuan me propozimin dhe bën të mundshëm fuqizimin e kushtetutës po atë vit. Ekspertë ndërkombëtare kanë vlerësuar kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në përputhje me rregullat e standardeve evropiane.